Përshëndetje dhe dashur nxënës, sot do të zhvillojmë lëndën e biologjisë dhe temat e radhës janë zinxhirat ushqimor dhe tema e dytë rrjeta ushqimore. Situata e të nxënës, si përcillet energjia nëpërmjet një ekosistemi, shpeshherë një kafsh ha një tjetër. Transferimi i energjisë nga një organizëm në një tjetër në komunitet është modeluar nga përdorimi i zinxhirave ushqimore dhe i rrjetave ushqimore. Shikojmë disa gjallësa të cilët kanë lidhje dhe me zinxhirat ushqimore. Si përcillet energjia nëpërmjet një ekosistemi, komuniteti është grupi i organizmave të specieve të ndryshme që jetojnë në të njëjtin vend, pra në të njëjtin habitat. Shpeshherë një kafsh ha një tjetër. Transferimi i energjisë nga një organizëm në një tjetër në një komunitet është i modeluar nga përdorimi i zinxhirave ushqimore dhe rrjetave ushqimore. Zinxhirat ushqimor, bimët dhe kafshët ka nevojë për energji. Bimët kapin energjinë e dritës duke përdorur një substancë të gjelbër që quhet klorofil. Bimët e përdorin energjinë për të ndërtuar molekula të mëdha si glukoza, amidoni, yndyrnat dhe proteinat. Bimët quhen prodhues, meqë janë organizmi i parë në zinxhirin ushqimor dhe ndërtojnë molekula të pasura me shumë energji. Kafshët marrin energjinë e tyre nga organizmat e tjerë. Vargu i organizmave që han njëri tjetrin quhen zinxhira ushqimore. Shigjeta që lidh organizmat tregojnë gjithmonë drejtimin nga shkon ushqimi, pra nga shkon energjia. Kafshët që han prodhues quhen konsumator të rendit të parë. Kafshët që han konsumatorë të rendit të parë quhen konsumator të rendit të dytë. Pozicioni që ka një organizëm në zinxhirin ushqimor quhet nivel trofik. Zinxhirat ushqimor zakonisht janë të shkurtër. Kjo ndodh se çdo kafsh në zinxhirin ushqimor e konsumon shumicën energjisë që merr, vetëm në një sasi të vogël energjia e ushqimit rreth 2% shkon për rritjen e kafshëve. Pjesa tjetër e energjisë çlirohet nga frymarrja dhe përdoret për lëvizje. Tjetra, tretje ose nxehtësi. Një pjesë energjisë gjithashtu humbet me lëndët e nxjera si mbeturina. Disa kafsh përdorin deri në 70% të energjisë së tyre për të mbajtur veten e tyre të ngrohtë, për të ruajtur temperaturën e trupit pra në organizëm. Këtu kemi edhe një zinxhir ushqimor. Edhe këtu përsëri kemi paraqitur një zinxhir ushqimor. Piramida e ushqimit. Biomasa është material biologjik që rrjedhin nga organizmat e gjallë në kontekstin e biomës si një burim për të bërë energji. Ajo më shpesh i referohet bimve ose materialeve me bazë bimore që është përdorur për ushqimet ose ushqyrje dhe janë në mënyra specifike quhet si biomasë si një celulozike. Si një burim energjie, biomasa ose mund të përdoret direkt në përmjet djegjes për të prodhuar nxehtësi ose indirekt pas konvertimit të saj në format të ndryshme të biokarburanteve. Konvertimi biomasës në biokarburant mund të arrijet me anë të metodave të ndryshme, të cilat në përgjësi klasifikohen termike, kimike dhe metodat biokimike. Kalojmë në temën e dytë, rrjetat ushqimore. Rrjetat ushqimore, zinxhirat ushqimor paralel ose të gërshetuara, ndryshe dhe të paraqitura në natyrë. Zinxhirat ushqimor nga ana e tyre përfaqësojnë një seri gjallësash, pra tri nivele trofike, prodhues, konsumator dhe dekompozues.
ku që organizohen halkat, shërbes si ushqim për halkën pasardhëse. Këtu keni një rjet ushqimore në një habitat të cilët pra janë të gërshetuara me njëra tjetrën. Dhe në anën tjetër përsëri një rjet ushqimore. Rjetat ushqimore mund të shfaqë gjithçka ngrënësit, pra siç janë dhe omnivorët. Këto janë kafshë që ushqehen si me bim, ashtu edhe me kafsh. Kafshët në fund të zinxhirit ushqimor quhen grabiqar të majës dhe gjenden në majë të zinxhirave ushqimor. Nëse i studiojmë një zonë të kujdesme, për shembull një pellk, mund të vizatoni një zinxhir ushqimor dhe të hidhen në letër skicën e një piramide të një biomase. Një pellk zakonisht ka grabiqar, arsyen e kësaj mund ta zbatoni dhe ta hidhni pra dhe në një piramidë të biomasës. Në çdo nivel trofik, biomasa zvoglohet për të mbajtur shumë grabiqar, që nga shumë biomasa, pra dhe energjia. Rrjeti ushqimor tipik për një vend të shpëlqyer, pra siç e keni edhe tek fotoja. Është një rjet ushqimor tipik për një vend të shpëlqyer. Paraqitet shumë qartë. Ndërsa zinxhirat ushqimor është më thjesht, më i madh se sa rjeta. Për lëvizje ushqimit dhe për këtë arsye energjisë, mund të përshkruhet më mirë edhe një rjet ushqimore. Lidhja në rjetin ushqimore tregohet dhe lidhjet e ushqimit. Kush ushqehet me kë? Brenda një komuniteti, pra ekologjik. Kjo ishte dhe tema e sotme. Detyrat e shtëpisë janë në ushtrimi 7 dhe 8 në faqen 67. Ju mirëpafshim.